Ishte një ditë e freskët shtatori kur në postën e vogël të kufirit mbi lumin vjos, u shfaq figura e profesorit amerikan Christopher King. Trup vogël, i veshur në mënyrë eksentrike me rroba të viteve 30, profesori King më në fund po vinte në vendin që prej vitesh i kishte kushtuar studimet e tij. Prej kohësh komunikonin në mënyrë virtuale për muzikën e jugut shqiptar, në orë të ndryshme të ditës apo të natës me pasionin që vetëm koleksionistët mund ta kuptojnë. Christopher King, and I collect primarily raw, very emotive performances from the 1920s up until about the 1950s. Christopher King, me banim në Virginia, fitues i çmimit të famshëm Grammy Award, themelues dhe producent i shtëpisë diskografike Rebel Records, prej vitesh koleksionon, studion dhe shkrua në mediat kryesore ndërkombëtare për muzikën e rrallë e pirit. Një hapësirë muzikore e cila ndër shekuj kishte mbajtur gjallë shpirtin e kësaj popullsie të vendosur në këto male të ashpra në një cep të Ballkanit. Muzika e piriote, luajtur në hapësirën e banuar nga një popullsi multikulturore dhe multilingvistike, ka lënë gjurmë të thella në kulturën e shqiptarëve dhe grekëve të kësaj treve, e cila vetëm në shekullin e kaluar është ndarë nga kufi. Dikur kjo muzikë dhe artistët që e krijuan atë dëgjoheshin nga Stambolli i zhurmshëm dhe deri në fshatrat e vogla mes malesh, dhe për fat, ende ruhet në pllakat e gramafonit të viteve 20 e 30, nga koleksionistët e pakt në numër. Washington Post, New York Times apo Paris Review është ndoshta një nga studiuesit e vetëm në Perëndim, i cili me plot pasion dhe përkushtim ka mundur të zbulonte nga pluri aresës disa nga perlat e muzikës e piriote dhe në veçanti të familjes Leskovikut, me ato që njihen si sazet e jugut. Si variantin original të një prej këngëve më të njohura A kanuja to burime, dedikuar bukurisë mashkullore. Botuesi një kompakt disku me këngët shqiptare të viteve 20, me titullin Shumë kuptim plot, mos i zër bes fqinjve, si dhe i një libri plot vlerësime të kritikës, vajtimet nga e piri, Christopher King është një arkeolog i muzikës së vdekur. Në koleksionin e madh me muzikë piriote. Por ideja e një udhëtimit përbashkët në gjurmët e familjes së famshme të Leskovikut na u duk më interesante. Kështu mund të shikonim vendin dhe peizazhet frymëzuese ku këta muzikë vrullshëm dhe tani në shtatorin e thatë. Ky lum i lirë që buron nga malet përballë është kufiri që ndan dy vendet, i them King, teksa udhëtojmë gjitur me vjosën, por sigurisht, muzika që ka lindur këtyre anëve nuk ka pasur kur kufi.
King më tregon për fotografin e njohur newyorkez John Cohen dhe traumën kulturore që kufit kanë bikulturën. Yeah, I have a documentary film that was never released, and it was shot by this guy named John Cohen, who he's famous in America as being a photographer. And there's some shot in the film where Perikles Hagias comes back to Greece with John Cohen, and they're having a performance of music. Right on a bank of the where the village is separated, you can see the fence and then the skull and crossbones saying "Do not cross." I love the hay bales down there. Yeah, I love this too. It's an old tradition. I don't know if they still do it in Greece. No, No? no, No? never seen that in Greece. But I mean, can you imagine this little town producing that kind of music? I know, it's really amazing. fascinates me. Because it's why, I mean, one reason why I probably produced that music was that it was so isolated. It was like back then, families had to play for their own entertainment. Yeah. And so they got better and better, but also closer and closer with their idiosyncratic sound. We came last night, as we were walking around Right. the town, there was a wedding. Ha! We just walked in and we like, I wish you were here with us. We could Did they have traditional musicians? Yeah. Really? Yeah. I mean, everything's better when it's more pure, like when it's just the clarinet and the lauto, the violin, the defi. I mean, I'm not even much of a fan of the accordion, to tell you the truth. I like it when it's more just violin and clarinet based, like the Aslan family used to play. But it's, to my ears, though, the family, the Aslani family, that sounds perfectly unique. Like it doesn't really draw from any other region. Yeah, I mean that's the sound that I hear. From the musical point of view. From the musical point of They view, don't think anything else. They don't absorb anything else. It's like their own little thing that they made So they themselves. produce their own like Leskovikut music. Yeah, it's like that's what I would call it. It's Leskovikut music. Në sheshin e qytetit na pret mësuesi i muzikës Niko Josifi, nga të vetmit muzikantë të mbetur në Leskovikun e mpakur nga emigracioni. Çfarë mëson në shkollë? Muzikën, nga Muzikën? sol festë të gjitha. Aha, në teaches music. Nëmën e muzikës. Po, music subject. Oh, music theory. Okay, music theory. Nga fillimi, nga pentagrami që janë tëra këto. All the sort of the pentagram, the Right. notes, everything. Ah, okay. But he's maybe the last surviving clarinist in Ka town. marruar degën e klarinetës. Ato pak kafene në sheshin e rregulluar kohët e fundit, për ironi luajnë muzikë moderne. Megjithatë në Leskovikun e plakur, kujtesa për kohët e dikurshme është shumë e fortë. Çdo që takon rrugë mund të tregojë për orë të tëra variacione dhe legjenda nga më të ndryshmet për madhështinë e familjes Leskoviku, Aslanin, Selimin, Hafizen dhe Ajdinin e famshëm. Niko na udhëheq në rrugicat e vjetra shtruar me gur që kanë mbetur ende si dikur. Pran rapit të madh na e bën me dorë për të na treguar se këtu ka qenë kafeneja e famshme e familjes Leskoviku. Këtu gati çdo natë luante në violin një nga artistet më të mëdha të shekullit të kaluar dhe shumë pak e njohur, Hafize Leskoviku, apo Madam Hafizeja, solistja e grupit e cila ka regjistruar muzikën e saj në të njëjtën shtëpi diskografike me Bob Dylan, Pink Floyd apo Frank Sinatra.
This is nice. Well, this is the, that's what he says, this is the oldest cobblestone. That's how the town was completely. Right. It was like this. Yeah, because they have these in Ypres for the mules to go up and down, because the mules would have extra little step there so the mules wouldn't slip. I wonder if there are any photographs taken from the square that would show it. Po, fotografia saj nuk diet akoma dhe fytyra, nuk e njohim. Dhe ta studiosit janë marrë, dhe vitin e lindjes, dhe vitin e vdekjes nuk u... I don't have photographs of Hafizeh, but I have, Trup gjatë, e smerë, me flokë të shkurta, mbante e lekë. you know, because They have a description, but they don't have a picture of her. yeah, I mean, I heard she was very beautiful, very, very beautiful. And Edhe vari, tonu që e dashuronte një djalë, mirë pa ju nuk e kështë shprehur atë ndjenjen e tia, dhe ndite kështu pas këtyre kalonte në këto festat. Dhe ajo për një kohë të gjatë pastaj u humbi dhe kjo s'po shikonte më, siç tregojnë. Ishte muzikant e kapte deri në 3 oktava. He said that they think that, or they say that Kështu një she zot të went all the way to veçantë. 3 octave. yeah, Luante në violinë, ishte edhe soliste që këndonte. So she played violin, Yeah. also she sang. well, that's what I was Në saying. Kajne Yeah. Selimi dhe jati prapë Aslani. Aslani was the father, and Selim would clarinet. play clarinet. Kur morën të njoftim që të bënin një gjizim me plaka në Sarandën e kjo shoqëria Odeon, Pse në Sarandë kanë bërë? po në Sarandë. He says that the recording, they've done at least one recording is done in Saranda. Yeah, they recorded it. Yeah, recorded Saranda Saranda. in the south. They recorded in Saranda, they recorded in Tirana, they recorded in Istanbul, a lot in Istanbul, a lot in Istanbul. Më të shumë do thotë kanë bërë në Istanbul. E Yeah. mirë, por në ratë të parë kanë bërë në Sarandë. Si thot në For the first time they did it in Edhe Saranda. thoshte do t'u marrin zërin edhe s'to këndoj dot më, So they were afraid ishte that shumë e somebody was mërzitur. going to Take their sound. Po, Yeah. their voice. Take the, yeah. When I hear it, the kaba is all minor, but in Ypres, the Miraloi is it's primarily major, but then it has 3 minor passages. 3 minor passages. So the big difference is that the minor takes over in Albania. It's all minor. I know. That's one reason why I love doing this, because you can hear it, but I'm thousands and thousands of miles away in America, and I have no idea what the area looks like. Like this. This is beautiful. Because those look like the tops of buckets, of barrels. Yeah, but it's true. Yeah. I mean, do you still hear this kind of music that they made here now? What's happening is that unfortunately, and that may be something that you might, when you do your study, you might sort of bring up, is that they're introducing this modern, like the Keyboards, right? It's destroying the whole old music. I like the wooden saddle. cradle. Yeah, that's nice. Those were people who just specialize only on this. Right. Ky është ka Pisera. Pisara. Kur u shpërngulli nga Leskoviku, ai dini shkoi në Amerikë, aty studioi clarinet, u bë një pedagog shumë i madh. He could play trombone. He could play clarinet, lauto, violin.
He could play anything because he was a musician who needed to make money, but he could play all styles. He could play classical, but the thing he was best at was traditional. Shtëpinë e këtyre artistëve të mëdhenj, por në fakt gjejmë një thertore. Nuk ka asnjë gjurmë nga shtëpia, e cila dikur mblidhte këta muzikantë. Asnjë pllak për t'i kujtuar, asnjë shenjë se këtu dikur banonte një artiste kaq e madhe. Sa pllakat me zërin e saj humbonin në shtëpitë e shqiptarëve në Boston, New York, Detroit e deri në Australinë e largët. Haresa për Rafizen dhe familjen e saj është normale për një komb, i cili gjithmonë e më shumë po injoron trashëgiminë e vet kulturore. And that's where Well, it started when I went to Istanbul 8 years ago on a vacation, and I went to the Asian side of Istanbul, and I found in the bazaar this one section that sold. Gati 8 vite të shkuara udhëtoja në Stamboll. Teksa po shikoja në pazarin e pjesës aziatike për pllaka gramofonit të vjetra në një dyqan plot antikuare, ku kishte vetëm pllaka dhe gramofone të vjetër, gjeta dhe bleva pa i dëgjuar fare një duzin pllaka gramofoni. Ishin 78 copë me tituj në greqisht. Ishin pllaka të vjetra, nga ato që njerëzit i kishin dëgjuar diku nga fillimi i viteve 1900 dhe deri në 1950. Tashmë janë zhdukur, por në atë kohë ishte e vetmja forme të dëgjuarit muzikë. I bleva dhe pse nuk i kuptoja shkrimet në to, por mu duken interesante. 2 javë më vonë, kur u ktheva në Amerikë, i pastrova këto pllaka dhe ula t'i dëgjoj në studion time. Me njëherë u pushtova nga një lloj ndjesie jashtëzakonshme, teksa po dëgjoja diçka të panjohur, të veçantë, misterioze. Por në të njëjtën kohë, veçantia e saj ishte e njëjtë me atë që unë kisha pëlqyer në Amerikë. Muzikën e delta bluesit apo muzikën e hershme country. Por ritmi, gjua apo instrumentat ishin diçka e padëgjuar më parë. Më vonë mësova se kjo muzikë vinte nga Shqipëria e Jugut, pra diku këtu rrotull, dhe një pjesë tjetër nga Epiri i Greqisë. Tashmë që i gjeta këto pllaka, u dashurova pas tyre dhe doja të kuptoja funksionin e kësaj muzike. Jo vetëm sepse më kishte pushtuar kaq shumë mua, po se çfarë donte të thoshte kjo muzikë, si i kishte influencuar njerëzit që e dëgjonin. Not only why it affected me this way, but also what the music was intended to do to people. Deri më atëherë, a dini gjë mbi Shqipërinë? I didn't even know where Albania was. Jo, në fakt as nuk e dija se ku i binte Shqipëria. Si gati të gjithë amerikanët që mendojnë se Shqipëria mund të jetë një vend i vogël diku në mesin e Afrikës, dhe pasi kërkova, mësova se ishte një vend gjitur me Greqinë. Dhe kështu filloi fiksimi im për të gjetur dhe koleksionuar çdo pllakë të vjetër nga Shqipëria, dhe sigurisht edhe nga Epiri. Një obsesion për të mbledhur çdo pllakë nga kjo muzikë, e cila do të më lejonte të kuptoja thelbin e kësaj muzike.
Dhe për këtë ju filluat rrugtimin shqiptar, apo më mirë të themi udhëtimin e Pirot. Yeah, it's a dualist. Po, në fakt është shfaqje dualiste, sigurisht që unë dua të kuptoj muzikën e Epirit, por gjithashtu edhe atë të Shqipërisë Jugut. Në fakt, në koleksionin tim kam vetëm 2 pllaka me muzikë nga veriu, pasi kjo muzikë është shumë e rrallë dhe shumë e ndryshme. Ndërkohë, në muzikën e Jugut të Shqipërisë jam përpjekur të deshifroj mekanizmin që e bën të veçantë këtë muzikë. And also where it stopped existing and why. Gjatë këtij udhëtimi, çfarë keni gjetur? I mean, when I discovered the music of Epirot, Kur zbulova muzikën e Piriote, më thanë se ti duhet të vish këtu, ku muzika ende ekziston në të njëjtin vend, në të njëjtin kontekst shoqëror, në të njëjtat festa e panagjirjes, dasma apo festa private. Ajo që do të më pëlqente shumë, është se nëse do të zbuloja që ajo strukturë muzike i njëjti kontekst shoqëror që e mban këtë muzikë kaq të pastër ekziston edhe në Shqipëri. Më kanë thënë që në disa vende ende ekziston dhe në disa vende jo. Por unë dua ta dëgjoj me veshët e mi dhe ta shikoj me sytë e mi dhe pastaj të shkruaj si një eksperiencë personale. First person immersive experience. And through this journey, në udhëtimin tuaj ju keni zbuluar disa zëra të jashtëzakonshëm të cilët edhe në Shqipëri gati kemi harruar. A mund na thoni diçka për ta? Hardly anything known. Well, I mean, we're sitting in their village. We're in Leskovikut, right? And this is E po ja ku jemi? Jemi në fshatin e tyre, në Leskovikut. Këtu është fillesa, qendra e rëndesës, ajo që unë do ta përshkruaj si forma më e pastër e artikuluar e muzikës së Jugut shqiptar, e regjistruar deri më sot. Familja Aslani, e cila jo vetëm ishte tingulli më i pastër i traditës polifonike të Jugut shqiptar, por edhe përdorimi i klarinetës apo lahutës apo violinës, por ishin edhe më pjellorët. Kanë regjistruar më shumë këngë në vitet 20, 30 dhe 40 sa të gjithë muzikantët shqiptar të marrë së bashku. Pra më shumë, shqiptarët në Amerikë, Australi, Greqi apo Turqi dëgjonin këngët e tyre. than any other place. Ajdini i dërgoi të vllajt një fonograf, një makinë portative regjistrimi nga Amerika në Konic. Dhe teksa muzikantët shqiptarë largoheshin pas luftës, ndalonin në Konic për disa ditë ku regjistronin muzikën e tyre tek i vllai i Ajdinit. Kështu që ai regjistroi të gjithë muzikantët dhe pasi i dëgjonte pllakat në Amerikë, atje ato regjistroheshin në pllaka gramafoni nën klasifikimin Ballkan dhe pastaj shiteshin në New York, Detroit, Chicago, Boston. Ndoshta nga 48 pjesët e regjistruara, mund të them se dolën gati 3000 pllaka me muzikë shqiptare. Kjo ishte mënyra e vetme që ti të dëgjoje muzikë shqiptare në emigracion. Dhe e gjitha kjo vetëm nga një familje nga Leskoviku. Sa e rëndësishme është familja Leskoviku për këtë gjinim muzike? Unë mendoj se janë esenciale. Kur njerëzit dëgjonin muzikën e tyre, donin të kopjonin. Në fakt, siç ju thash, edhe vetë ata kishin frikë se muzika e tyre do të kopjohej. Dhe në fakt, shumë vetë donin t'i kopjonin ata. Donin të tingëllonin si ata, si kjo familje, e cila luante në violin, klarinet dhe këndonte në stilin e polifonisë. Në një farë mënyre ata përcaktuan muzikën e jugut shqiptar në periudhën midis viteve 20 dhe 30. Ju keni kohë që i studioni ata. Çfarë keni mësuar, pasi publiku shqiptar i njeh shumë pak? Unë jam i fiksuar pas tyre. Kam zbuluar njërin prej nxënësve të Ajdinit në New York. Ajdini mund të luante shumë vegla, lahut, violin, klarinet, trompon dhe ud. Personi që përmenda shkonte në klubin ku rinte Ajdini dhe mësonte me të. Ajdini nuk u martua kurrë, nuk pati fëmijë. Dhe kur ndërroi jetë, fatmirësisht dikush i dhuroi të gjitha regjistrimet dhe të gjitha shënimet e tij të bibliotekës publike në New York, ku askush nuk e kishte idenë se kush ishte ky person përveç meje. 4 vite më parë, kur unë shkova në këtë bibliotekë dhe pyeta nëse kishin ndonjë regjistrim në titullin e shtëpisë diskografike Ballkan, po më thanë, kemi një raft të tërë, shënime, letra, foto, katalogje e të tjerë. I gjetëm, kuti plot me letra, korespondencën midis vëllezërve. Nga këto letra mësova edhe për regjistrimet e tyre në Konic. Ndërkohë ju e njihni mirë këtë familje, babai i tyre, motra Fizea, sa të rëndësishëm kanë qenë ata në krijimin e këtij zhanri muzikor në jugun e Shqipërisë. Nëse ata nuk do të kishin regjistruar këngët e tyre në këto pllaka, ka shumë mundësi që askush nuk do të kishte njohur këtë formë puritaniste të muzikës së folklorit të jugut shqiptar. Unë mendoj se nuk mund të nënvlerësohet kontributi i tyre që dhanë për këtë muzikë.
Është si një gjetje arkeologjike. Nëse do të kuptosh organizimin biologjik, duhet të studiosh fosilet. Në një farë mënyre, këto pllaka janë fosile në mendjen time. Ndoshta muzikantët e sotëm, nëse do ta dëgjojnë këtë muzikë, a mund të kërkojnë forma më të lira muzikore? Then their style itself might become more pure. And do you think that is important to A mendoni se për trashëgiminë kulturore shqiptare është i rëndësishëm ky udhëtim që ju keni bërë dhe këto zbulime? Siç edhe ju e dini mirë, modernizimi ka influencuar muzikën tonë. has influenced greatly the traditional music? Yeah, well, I mean, we're hearing it right now. There's non-traditional music being piped. Teksa ne bisedojmë, po dëgjojmë muzikë jo tradicionale, apo jo? Mua më pëlqen të mendoj se muzika nuk është pjesë e kulturës. Muzika është kultura. Është vlera më e rëndësishme që njerëzit mund të kenë. Muzika e tyre. Unë di që ka një krenari të ligjshme për muzikën polifonike, e cila është edhe në mbrojtjen e UNESCO-s. Po çfarë mund të themi për format e tjera muzikore? Ky stil i mrekullueshëm i të luajturit me violinë dhe klarinet është diçka e mrekullueshme, e cila vlen jo vetëm të mbrohet, por edhe të promovohet dhe të shpërndahet kudo dhe të kuptohet, që brezi i ri ta njohë dhe ta vlerësojë. And spread and understood so that the younger generation picks it up and values it. You know, here we are in Leskovikut, and last night I Ja ku jemi në Leskovik. Mbrëm, unë përpoqja të gjej gjurmë të kësaj tradite të jashtëzakonshme muzikore. Por me sa shikoj, nuk është më, ka humbur. There's no more music. I mean, no more artists in this town. It's gone. Yeah. You know, that's maybe that's Ka one humbur. reason why my Ndoshta kjo obsession është arsyeja pse obsesioni im më sjell vazhdimisht në Epir dhe tani në jugun e Shqipërisë. Në Epir unë shkoj në të gjitha fshatrat ku janë akoma pangjerët dhe mund të dëgjoj të njëjtën muzikë që unë kam në pllakat e koleksionit tim. Por kur unë vi në jugun e Shqipërisë, e kam të vështirë. Këtu, ky vend duhet të ishte mbushur me muzikën tradicionale. Por siç thatë edhe ju, po humbet. Overflowing with traditional musicians, but like you say, it's gone. And what do you think as a Si profesionist i fushës, si mendoni, përse po ndodh kjo? There's a lot of factors. I mean, it's Ka shumë arsye. Globalizimi, largimi i njerëzve drejt metropoleve për një jetë më të mirë, duke shkuar në Amerikë apo në Europë ku mund të jetojnë më mirë. or to America that the quality of life is better, or they can make more money, or they can be more comfortable. here these people? Por edhe në vitet 30 ta muzikantë emigruan, por e ruajtën muzikën e tyre. They preserve their music in the States, but on the other hand, I mean, it E was the vërtet, case that më shumë se gjysma e familjes Leskoviku u largua për të luajtur muzikën e tyre jashtë. Artistët duhet të jetojnë, por kur popullsia që i dëgjon ata largohet, atëherë ndryshon biosfera. Nëse një fshat me 3000 banor që e dashurojnë muzikën e tyre pa pritmas largohet më shumë se gjysma e fshatit, atëherë ndryshon esenca e të bërit muzikë. Pa njerëzit që e dëgjojnë, për kë e bën muzikën? listeners have gone, and then without the listeners, why do you make music? I mean, you published. Në albumin tuaj me titull Mos ki bes tek fqinjët, ju keni përfshirë edhe muzikantët tjerë shqiptar. Çfarë mendoni për ta? Yeah, I mean, when you listen to that collection, what I tried to do with that collection Në was atë koleksion, ajo që u përpoqja të bëj është të sjell një numër stilesh muzikore nga e gjithë Shqipëria. Veriu, disa stile nga Shqipëria e mesme apo e jugut, apo instrumenta. Kur të bëj koleksionin e plot të muzikës shqiptare, do të jetë si një banket plot shije. Do të jetë një koleksion me mbi 100 regjistrime të para luftës së parë botërore. And why you chose to Përse i quajtët albumin tuaj Mos i ke bes fqinjve? don't trust your neighbors? Well, that was a very interesting. It's funny because you're the first Albanian to ask. Ju me jeni that, i pari because every shqiptar other që më pyesni. Albanian Shqiptarët e tjerë qeshin me titullin, ndoshta mendojnë se unë i njoh shqiptarët. Por në fakt, kur ju më thatë se Shqipëria është një vend i vogël, unë nuk jam dakord. Në mendimin tim, Shqipëria është një vend shumë i madh, plot hapësira, pasi diversiteti i të regjistruarit në këto pllaka është kaq i madh. Unë e quajta albumin Mos i ki bes fqinjve, sepse mendoj se shqiptarit i kanë rezistuar çdo përpjekjeje për t'i asimiluar. Të gjitha tingujt nga jashtë i kanë dërguar mbrapsht. Ka muzikën e saj dhe nuk është e interesuar për t'u influencuar kulturalisht nga fqinjët. Pra në një mënyrë ju thoni, kemi besimin dhe muzikën tonë, në mënyrën tonë të jetesës, në mendimet tona. Nuk i kemi besim fqinjve tanë. We don't trust our neighbors. Which in sort of Në kontekstin modern, ndoshta kjo nuk qëndron më, pasi ne sot kemi rryma të ndryshme influencash kulturore. to our music now. Now,
Sot po, jam dakord, por jo në ato vite. Në vitet 20 dhe 30 e deri në 1945 ka pasur një lloj rezistence për të sprapsur çdo lloj influence kulturore. Influencën italianeske apo nga vende të tjera. Sikur donin të thoshin, ne kemi kulturën tonë, kemi muzikën tonë. Duke lexuar artikujt tuaj të shumt, mësova se në udhëtimin tuaj muzikor ju keni zbuluar edhe artistë të tjerë të mëdhenj të panjohur për ne, si Aleksi Zumba, i cili vjen nga një familje minoritare nga një fshat e Gjirokastrës. A mund të themi që është një artist jashtëzakonshëm që në Shqipëri se një askush? Po, por edhe të tjerët si Reza Bilbili për shembull, i cili është muzikanti që çdo fshat e kishte. Është një artist anonim, i cili interpreton në stilin e fshatit, dhe në vend që të jepnin emrin e artistit, unë mendoj se e thrisnin Bilbili i fshatit. He's the nightingale of this village, the music maker of the village. I mean, I can only speak. Yeah, I mean, I can only speak now because like Unë mund të flas edhe pse çdo javë mësoj gjëra të reja për të. Ai është muzikanti i dytë me të cilin u afeksionova shumë. Jam përpjekur shumë ta zbuloj jetën e tij. Një udhtim ky që më çoi në fshatin Grameno në Epir. Ai kishte lindur atje, por familja e tij vinte nga Poliçani i jugut të Shqipërisë. Ai ishte i lidhur me familjen Aslani, mendoj unë. Pasi pas vdekjes së tij në Detroit në 1946, një album i tij i hedhur në treg pas vdekjes dhe ndoshta regjistrimi i tij i fundit. Ky album ishte prodhuar nën siglen e shtëpisë diskografike shqiptare. Në mendjen time dua të besoj se Zumbas dhe Aslani ishin miq të ngushtë. Ka shumë mundësi që ai e dinte që do të vdiste dhe i bëri mikut të tij këtë favor duke regjistruar pllakën me muzikë të Alex Zumbës. Po nga ky fshat, unë zbulova edhe regjistrimin e këngës O Menusos, një zbulim i madh, pasi askush nuk e dinte që ishte interpretuar nga Alexi nën siglën shqiptare. And then one turns up. And it turns up on this Albanian list. And you've written New York Times, Paris. Ju keni shkruar mjaft në New York Times apo botime të tjera për këtë muzikë. Çfarë planesh të tjera keni? Music. Yeah, I have a. What's your plan now for the Albanian collection? Yeah, I mean, I just. Unë sapo botova një libër për muzikën e periote. Deri tani ka pasur komente pozitive, shumë njerëz po e lexojnë. Do doja ta bëja të njëjtën gjë për muzikën e jugut të Shqipërisë, që bota të thotë. Tani e di se ku i bie ky vend. A mund të shkoj atje dhe ta dëgjoj këtë muzikë? Unë dua të udhtoj këtu, të bëj kërkime të thella, të regjistroj, të intervistoj, fotografoj. Kërkime të thella historike, që një kulturë totalisht e injoruar muzikore të fillojë të njihet dhe të vlerësohet. Ndihemi trullosur nga peizazhi fizik. Malet janë siç i kisha imagjinuar. Por malet, peizazhet, era e dhive, mushkat, shkëmbinjt, janë ashtu siç i kisha imagjinuar. Është si një ëndër për mua. A keni përjetuar ndjesinë kur në ëndër i ke parë ato vende dhe kur je atje, je ashtu siç i ke ëndërruar? Është një lloj pastrimi i veçantë emocional për mua, të jem atje ku është krijuar.